Durrësi, qyteti antik me një histori rreth 3000 vjeçare, ngrihet mbi rënoja dhe në të njëjtën kohë rrethohet nga via bregdetare. Do të mjaftonin këto dy shtylla që ta shndronin këtë vend në kryeqendrën e të gjithë Shqipërisë. Antikiteti dhe bregdeti janë për turistët, në mënyrë të veçantë ata të huaj, arsyet personale që i shtyn të vizitojnë qytete apo shtete anëmban globit. Në Durrës, asnjëri prej tyre nuk mungon. Qyteti unik, shkëlqimi të cilit ka mbërritur në çdo skaj, po jeton ditët e tij më të vështira. Veçanërisht gjatë stinës së nxehtë, Durrësit i mungon frymarrja. Do ishte më bukur të kishte gjelbëri më shumë. Mungon gjelbëri. Patjetër. Çdo njeri e interpreton mas sa i vetes. Unë kam një Durrës. Prap ka bukuri. Po është këtë ta është nostalgjia. Në fjell, isë nostalgjia gjithmonë flasim kur shpudëmi nga ky vend. Shumë qytetarë dursak, shokët e mi, kushërit e mi, janë lartë i të vendit. Edhe zonë vend i lidhë ma ata. Pra ne, nostalgia është tjetër, edhe bukuria që sot është tjetër. Po jo shumë mërmerë. Mërmerë është i damshëm. Ka qenë brim mjaftueshëm? Ka pas më tepër. Ka pas më tepër. Tashi, inshallah, se thash dhe turqë, bëhet në diçka më e mirë sa është. Gjelbrimi, se unë jetoj edhe në Greqi, gjelbrimi është gjithani. Aty u kam shpinë unë, vjen ka tret, edhe si vërkatit tim, shkojnë në pemët. Këtu mungojnë. Betoni mbretëron në këtë qytet që del nga del po perëndon. Dhjetra dëshmi të antikitetit janë varrosur në emër të lulëzimit të ndërtesave shumë kaqe. Hapësirat e gjelbërta janë pjesë e së kaluarës, ndërsa gërmimet nuk mungojnë as përgjatë vijës bregdetare. Mushkëria e qytetit, e vetmja kurore mbijetuar, është rasti më i freskët që vërteton atë që po ndodh në këtë vend. Dita ditës, Durrësi ka humbur identitetin e tij, duke mbetur një kujtim i paharruar për këdo që është rritur dhe ka jetuar dikur këtu.